të prezantuara me buj, vite më parë, pjesë e projektit të bashkisë Idhuj në Bronx, statujat e këngëtarëve botror John Lennon, Bob Dylan, Tina Turner dhe Mick Jagger kanë përfunduar në ambientet e ndërmarrjes së shërbimit komunal Durrës. Ne do ta vazhdojmë këtë projekt edhe me artistë të tjerë për t'i dhënë qytetit më tepër bukuri. Do të shprehin në maj të vitit 2015 ish kryebashkiaku Vangjush Dako. Dy vite pas kësaj deklarate, ky projekt u ndërpre. Dhe në vitin 2017, kultura u hoqën nga aty për t'i lënë vendin zbatimit të projektit Velira. Vite më parë, statujat u vendosën në lulisën përballë Torrës Veneciane, ndërsa sot këta idhuj qëndrojnë në një cep të oborrit të ndërmarrjes së shërbimeve komunale dhe askush nuk kujtohet për ta. Duket se edhe katër statuja do të kenë të njëjtin fat si të Shatërvanit, i cili u hoq nga sheshi qendror Liria pavarësisht protestave të shoqërisë civile me premtimin se do të rivendosen në një shesh tjetër, por tashmë është praktikuar në kalatat e portit. Durrësi ka marru fare. Në këtë gjendje që kanë bërë Durrësit, e i hapin gropat 100 herë. Prishu, hapu, bo, taksat tona janë gjithë. Gjithë taksat tona se qeveritarë nuk paguajnë gjë, jo, ne populli paguajnë gjitha. Edhe një, pse hoqën Shatërvanin këtu? Ishte gjë më e bukur? Shatërvani? Ça Shatërvani është ky që kanë bërë këtu ato? Shatërvani ishte shumë i bukur, me lule, me gjana, kishte qefta shifshe, që në kohën e zogut ka qenë. Mund ta riparoshin, ta rregulloshin. Për ironi të fatit, Bashkia e Durrësit ka planifikuar për vitin 2021 një buxhet prej 170 milion lekësh të vjetra, 120 milion prej tyre për skulptura në shoditorën Taulantia dhe 50 milion lekë të tjera për realizimin e veprave të artit në rotondat e qytetit.